Vetëm me i lënë ofendimet e tepërta. Je kupton? Po edhe di ta kuptoj edhe psikologjinë ty, se po mos ndodhin gjëra ekstreme këtu, nuk është se del pjesa e prime-it. Se në prime dalin këta budalliqet, e kuptoj unë. Po dhe unë doli Nuk ka kuptoj me ty, nuk çka da. Asnjë gjë. Hajde pra leje sot që po rrim edhe ne. Po rrim. Hajde. Çfarë do bëjnë? Ja, shih sa qetë po rrim. Jo, për rregull. S'po bën asnjë gjë tjetër, vetëm Tash më tash unë ti po vëmë. Po. Apo, po lere, lere, lere. Ja, hëna. Po shijojmë edhe nesër pak me qetësi. A i besë njëri tjetrin? Me luftu? Besën? Mund ta kom dhënë. Best friend nuk jam. Por me qenë bashkë. Mendoj, Po po, kështu lojra gjëra do bëjmë, po s'të përkrah dot. a don? Jo, faleminderit. Nuk të përkrah dot kur bën ofendime. Unë nuk jam tradhtar. Nuk të përkrah dot kur bën ofendime dhe i prek limitet. S'do të më përkrah. Është me ek jo. Me ato që i afër do me ek vetë. Hajde këtu, flasim. Ja, se flasim. Ah, po. Hajde këtu flasim. Okej. Flasim. Këto këto s'bën. Sikur Edhe ti mua të më thush, po. Ta ta kam thënë shumë herë. Ja ta kam thënë, hajde vetë këtu. Dale. Ky ludo ja qa është duke bërë. Ky ludo ja qa është duke bërë, se s'po e marr vesh. Unë po të them, vetë, unë e mësova më njerë. Vetë, unë e provoku, po bëtë se nuk ka debat, po, e ka rëgju bateria dhe tina. Edhe që ti me të bo, baj të për veti. Nëse, do më thënë, se e kuptova. Po më provokonte e ke fjalën? Do më thënë që Benita me, e ka me fut, Benita, Po. që me kisa, të pëlqen. Që fjala Pëlqen kisa, jo që ti më vënë si debat, po ti mos ai këtë folën, ty bravo, mirë. Jo fare, po e pe se si po e shpang? Po bre mu, unë po them se unë shkova afër edhe kuptova. Ti shkove ishe diku atje ku ishe. Edhe që i the? E kuptova edhe ta tregova më njëherë ty. Aty të shumë tregum. Po. Jere edhe. Jo, pa merak për atë pjesë. A më kuptoj se ti që i the tamam ti, se unë e dëgjova kur ti the diçka. Kur bëhet fundi ty, edhe unë kom pas lojë, me të shfrytzu ty. Fundi fundi. Kur bëhet mas dy tre javë. Jo, s'them dot ashtu gjëra, se unë jam real në ndërtimin e raporteve me njerëzit. Po puna është se çfarë po bën ky, s'po e marr. Ç'a i the ti, është vajzë e mirë apo? Kur i ka, edhe ç'a tha ai? Po. E Do ta bëj Blla. lojën ty po. Ë? Shumë e fortë, a? E, valla, po shka t'ja po Nuk e di, Unë nuk e kam kuptoj. kuptu Prej ditës parë, më ka lidh ti unë unë që jemi të njëjta një strategji, jemi të njëjtë bëm. Edhe kom kuptu që vllau i madh na do neve. Që me bo rëmu. A, Po ne e bëjmë ngacmime, ne Ngacmime. Në parimi, ne unë edhe ti jemi. Ata, e tash. E tash. Unë ta garantoj, domethënë, a kupton? Edhe që që mirë kjo me bokse. Unë se ai nuk di që është rrezik. Ai mendon që i tre tre më i preferuar, s'është e vërtetë. Unë ta garantoj që unë kom dalë më i votum dje. Ta Edhe unë garantoj. unë e di si thash, Labi ka gjë dalë një ndër tre më të preferumit. Po, Po ky s'e kuptoj. Ti s- edhe ky urt po rrin, s'po bën asnjë gjë. Ky më duket se do me A fut unë vdes femra, për to. me u kap Unë e me du mu. shumë me shpirt du, a? Po. Ky më duket se do ta lyej lojë me fut mu femra. Sa ka dalë ato vlerë të qija, ku më kanë kam ku më kanë buc për to. Po. A është e vërtet? Labi, të lutem kontrolloje mikrofonin. Ku me çuket mikrofon vlla? Ja, me sigur që do të na bëjë lojë me më fut mu femra. Që? Që të kape me femrat për këtë. Po unë se bëj atë gjë. Jo, fare, po unë kam... Ej, unë ja di vlerat vetes time, unë nuk kapem me femra për një mashkull. Gruaja ime ty po sa që është. Vërtet? Po, Se ka ç'a të ka thënë thënë gruaja për saj, mua? Se është e fortë. Po, kur do vjen, do të të prezantoj vetëm ty. Okej, Po. me gjithë qejf. Pa, tjetër. Edhe unë do doja ta takoja Ne jemi- partnerin ne jemi- tënde. Ne jemi, ne jemi, e mërë Zot, mërë Allah, inshallah Mhm. Zoti të gëzon aty. Ne jemi, ne jemi për ditës parë bashkë. Mhm. Unë edhe që jemi i largu, po unë gjithmonë kam thënë shkurtës, unë vetëm me ato e shoh që më me bo lojë. Edhe unë atë e kam thënë, e kam Pasha shpreh. Zotin. Vetëm i kam thënë që e ka ata Pasha budalliqe që s'duhet i bëje. Pa. Edhe realisht, kur ke qenë këtu në fillim, kur ndodhi në fillim ajo gjëja javës parë, nuk dua ta diskutoj, po dua të tregoj momentin si u ndjeva unë. Unë thash me vete, Në kur s'pasha vorën e babës, që se kom veros, kur s'kom këshyrë me nisi Okej, keq. unë Kur? thash më mirë me ja dhën këtij njeriu distancën që ta kuptoje vlerën time si njeri, jo si Kam lojtare. kuptu gjithmonë. Edhe kam Si thënë. lojtare, Në jo, darkë çka si kom thënë? njeri, po. Në darkë çka kom thënë? Çe ke thënë darkë? Ty çka të kom përgjigj? Mm. Më Atë kom thuaj. me çmu ndonjëherë. Jo, Atë kom vlerësu. jo. Po, Edhe te vëlla. Jo. po. Më ke vlerësu. Kam vlerësu në mënyrë më të më të bukur sepse unë Edhe mendoj unë që si ti lojtar je të fort, po. Ti e din atë. Po unë e di që ti je lojtare edhe ti bën zhurmë. Kaq. Edhe unë e di që njerëz që Vetëm bën ne të zhurmë, dy e bëjnë zhurmën, se nuk e bën Ludo njeri nuk tjetër shkon deri në zhurmë. finale, ta garantoj. Ludo dy javë ka, tre maksimum. Pse? Po nuk ka strategji. Ky e ka gjetë strategjinë tonë, edhe na kena pas nevojë, dëgjoj më mu? Ne Për kemi dikë pas- që fjala me na Jo, na orienton. kena pas nevojë që dikush. Se ishim pak... Na ngrof. Ishim pak... Po, distancë. Distancum, edhe grupi u formu jo prej tij, por prej Tonit, do që kur e prishim me Edin, aty u ndan tabute se ishte... Toni nuk formon dot grup. Tonin po e respektoni nga kultura që ka. Edhe unë ti nuk e di se sa kulturë kam unë, shumë. Jo, e di përse them Tonin, juve nga respekti dhe dashnia që keni për Tonin, ja dëgjoni fjalën. A ka dalë për media? Flokët po, ama më dëgjo pak për te Toni. Toni, unë e di shumë mirë që ti edhe Arditi, Tonin e keni më shumë se e keni respektu nga dashnia që keni po për djaloshin që është. Ne kërkun në stop për me kthy. Po. Edhe na e kena kthy. Nuk formon dot grup. Nuk na vin. Nuk është Toni tipi i liderit. Menaxhues i mirë po, ama tipi i liderit nuk është Toni. Po. Nuk e them këtë për ta sha, për ta ofenduar. Po lideri është i lindur, e kupton? Kupton. E sakt, e sakt. Edhe Toni, ne dham 20.000 euro për Tonin, po Toni po shumë s'e du, për ta thënë realitetin. Kur, për shembull, një lider Që është tash hak. Hashim po. Thaçi, ama ai është lider i lindur. Po pra, nuk i dridhet qerpiku dhe ka vizion për të ardhmen. Po, po. Ndërsa Toni, dham 20.000 euro për Tonin, edhe Toni prapë në si gjumë. Nuk është se po bën gjë Unë e kom çu, unë e çoj. Unë i them mos rri kuzhinë. Po Shkon pra. aty e bën dolçes bukën. Bukë, e pra, ç'ne ai dolçe ti bëje bukë. A di ti njerëzit më shumë ti kanë. duhet me ja bë bukën, A di jo ti vetëm një njerëz kanë. personi. Klodi, Klodi, Klodi. O, dërë me mu djalin, o, ti qiko. Nuk e di çfarë. A di që njerëzit më së shumti kanë humbë ata që kanë nejtë kuzhinë. O, Klodi. Nuk e di çfarë po bën Ludi. A din ti që njerëz që kanë bo zhurmë si unë dhe ti kanë shku në final. Po. Po e kena atë natyrën, ç'e bëjmë? Xheneta. Ne, ne, unë po pres vëllai i madh pak me mu. Unë tani nuk kuptoj diçka nga Ludia. Ludia, ok, don me fut femra, shembull, më ka punë me femrat. S'ka Po më pse me loj, o Benitën? shpirt, o më fal që Pse me oj Benitën? motër. S'ka më loj. Edhe loja kur harxhon, tash duhet me gjetë ky që me bo kinse Fjala më për këtë. Po? Po unë nuk jam femër që merr me A femrat e unë tjera. jam të Benita e unë bën jam këtë të gjë. kriju loj mbrenda. Po. Unë ëndër e kam, Labinot e Kushtimin me ikë prej tush. Qaq. Kur e që, ata e lëshë. Edhe kur me arrit. Unë e di që. Po ai ka për dalë, se s'ka kush shkon. Kushtrim. Le, be, Kushtimi dje Se ka është i ndihmu pak a fletur. shumë, pak a shumë e ka ndihmu që kjo që ka ardhur. A din ai të mund me zgjat një javë, mas një javë ku gjë. Po. S'ka luaj. Ajo kap me mua, vetëm çfarë. Po ky tash prapë më shqetëson ky pjesa e këtij, ky 40 40 vjeçar shkon me ata Boni gjeste be, me Benitën edhe me Dolçen. Jam shumë qetë flej, që që të kam thënë, që më ka thënë, ta kam thënë, nuk kam gënjy. Që është e saktë si informacion. Po. Ata ta? Po 40 vjeçar çfarë është duke bë me Benitën me Dolçen, këta lloj ngacmime Me shkon. bëj gara, me, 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 me pas lojë më shumë, me gjatë, jetë gjatësia. këtu. Kot. Pse ata hajgare nuk i bën dot me neve, po patjetër me Moj ato? Alba, nuk ka kush që mund mi, mi përballu gjashtë nominime, shtatë, sa i bo, me dje. Po, shtatë. Unë e gjashtë. Ti gjashtë, unë shtatë, po. Dhe ti gjashtë ka ku se hyre një javë më vonë, se të kishe qenë ti javën e parë, ti shtatë do i kishe. Edhe tash kemi me qenë, nuk i dihet, nëse është drejt për drejt, për shembull, unë un ty, për shembull, unë ty të pështoj, ti pështoj mu, a kupton, ka mundësi që javën tjetër, se ky është vetëm, ky është, Toni është deri fund, Deri deri fund, është ky, po. Tani duhet edhe dy, edhe dy, kush është ma, ma i pa votu, tre, vetëm dy. Edhe dy ka mundësi S'dihet, kështu. mund dalin edhe 6-7 nominum, se varet se mund të shpërndajnë votat. Edhe kjo mundet, po. Kjo është interesi Po unë e di. I nderuar Shiko sa ngacmon vllai i madh, direkt, a ajo ka sa mundësi të ngacmon vinë në dhomë direkt, të ai rrëfimeve? menjëherë reagon. As nuk din të afrohet fare. S'kam kërku kurrë më shumë se sa. Faleminderit shumë edhe një herë, të lutem. Faleminderit tung tung, ciao ciao, natën e mirë. Faleminderit tung tung, ciao Ajo ciao. sa e ngacmon, ai direkt orientohet. Qejf të madh ka të orientohet ndaj ngacmimeve që i bëjnë ato të dyja. Pasha Zotin, Dolce dhe dikush që Benita. është në moshën e djalit tem, kurrë s'e kam kqyrë, pedofil është ai. Kush çfarë? Dikush që është në moshën e djalit tem, kurrë s'e kam kqyrë një vajzë. Kurrë s'e kam kqyrë me sy. Unë nuk e shikoj dikun që është 20 vjet më më i ri se unë. Nëse ky e kqyr Benitën me tjetër sy që unë mendoj që po. Jo, jo, se s'është ashtu syri. Po do Thjesht për lojë, ja pranoj Ja, ja, për lojë, ngacmimet e pranon, gjëra. e pash dhe pash. Vjen ashtu se edhe për lojë, pse? Tashi pse mos me e bë lojën me ne? Tashi me u kënaq me shiu. Sa e bën për lojë, po po jep vëmendje, e kupton? Vëmendja ajo që don me marr nga gjithë meshkujt. Tani a jemi grup, a do funksionojmë kuptimin Ja. me ndihmu njëri tjetrin. Tashi ajo gjeti, pse s'bën ngacmime me mua, me ty ose me dikë tjetër? Në rast se paska synimin, e kupton si dua të them? Se ky më dha mu një premtim, po tash nuk është premtimi thjesht merru me tjerat. No. Unë e di që do merret edhe me tjerat. Katolikët e japin premtimin janë besnik. Se për zotin as nuk më duhet çmimi, për zotin vetëm finalen dua të prek, se kam pjesën e egos, pjesën e finales. Po, e di. Edhe kjo arrit. Ama nuk arrihet. A lëshovën të kështu, më e din? lavinotin tha arrita me qitë me Se unë zavzi. kur ta jap, Alba, eja në dhomën e rrëfimeve. Alba, a mund të, vetëm pak, a mund të thuash se Po, kam do të i them. familjen tënde? Familjen tënde diçka. Po. Po. Mos haro Alba, të lutem. Së fol kjo për ty, jo burr. Së fol për ty. A ke mundësi më për mos më përzi? Hiç mos më përzi. S'bëjmë gat. Mos më përzi, të lutem.